Një grup i strukturuar kriminal në fushën e prodhimit dhe shitjeve të drogës është shkatëruar nga policia e Korçës. Drejtori policisë së këtij sharku, Gjovalin Loka, ka bërë me dije se në kuadër të operacionit Knockdown janë vënë në pranga 23 persona dhe 9 të tjerë janë shpallur në kërkim. Gjatë fasës së dytë, nga gjykata janë lëshuar 32 masa sigurie, nga cila strukturat hetimore kanë ekzekutuar 23 masa sigurie me arrest me burg. Dërsa 9 persona janë shpallur në kërkim, në kuadrë të dy fazave të operacionit janë proceduar penalisht 197 persona, nga të cilët 54 janë arrestuar, 16 në kërkim dhe vijon hetimi për 127 persona të tjerë. Policia bën me dije se në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar drogra të ndryshme, armë zjarri, automjete e të tjerë. Sekuestruar në cilësinë e provës materiale rreth 700 gram kokainë ndarë në doza, 1 kg kanabis ndarë në 1000 doza të ndara për shpërdarje, rreth 1000 doza gram heroin edhe kjo e bërë gati për shpërdarje, një sasi metadoni, një sasi rreth 50 milion lek, dolar, euro, pound, 30 telefona celular, një armë zjarri pistolet me silenciator, 38 automjete, 5 peshore elektronike, një radio marse dhënëse policie, dokumente identifikimi të dyshuar të falsifikuar të shtetasve të ndryshëm. Nga hetimet ka rezultuar se këta persona veproni në formën e grupeve të strukturuara kriminale, të cilët siguronin nga rrethet Tiranë, Fier, Durrës dhe Elbasan drogra të forta, kokainë, heroinë, si dhe kanabis, të cilat i shpërndanin në qytetin e Korçës.